إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقه وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه جماعتلي të ndëruar vëllezër besimtar thot Allahu dhul jalal në Kur'an wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ky ajet i bukur kuranor gjendet në fund surën Muhammed prej 114 sure. Një sure Allahu dhul jalal e ka titulluar sipas emrit dashnit të tij dhe dashnit ton, ai është Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam. Edhe në këtë ajet thot Allahu, nëse ju kujna i drejtohet neve, nëse ju ndrani, pra e lëshoni besimin tuaj, fen tuaj, atëherë Allahu do t'ju largon juve prej faqes të dhëut. Ndëgjoni me vëmendje. Do t'ju heq Zoti. Do t'ju asgjëson, do t'ju largon. Edhe do t'ju zavendëson me një pol njerëz të tjerë. Ata tjertë kur vinë, nuk kanë me konë si jo. Qështë të të zoti? Ata kur vinë, nuk kanë me konë si jo. Kështë që vlazën të dashur, ne si popull, e kemi një mundësi me rujt identitetin tonë, edhe komtar, edhe fetar. Shumë e kemi zbe, shumë e kemi lëshu, realiteti është duke dëshmu, me këtë ardhje jam të i këto fjali duke i citu, shpirti është duke më përvlu, mendja e njerëzve të ndritun ka fillu mu tërbulu, shpirti është duke shqetsu. Për këtë arsye, i madhe i vogël, plakë i ri, gru e fëmi, krejt që ka kena në shqiptari, e kena obligim, zotit tënë, falje mi kërku. Edhe shumë serjazë, ka Zoti me rrugtu, se nuk kemi pështim tjetër se një dit para Zotit kemi më u prezentu. Ky prezentimi jënë, Allahu nuk na pyt neve apo dojna me dol para tia ju, as nuk na pyt neve apo dojna me dek a ju, as nuk na pyt apo dojna mu plak a ju, as nuk na pyt apo dojni mu sprovu a ju, po Zoti këndën e sprovan, kujna dën i loqin ja qënë, kujna dën Allahu i madhë gazepin ja lërgën, për prap me rahmet njerëzit i trajtën, se ka rahmetin e madhë, aj rahmeti ti nuk i nje kufi. Vlazëm, sprova Zotit, këto më dëgjën e me vëmendje që ka përdu me ju thonë, sprova Zotit, ndaj teje, pranu si kurse fëmija që u sëmu, kur të sëmuat fëmija, krejt në aprendit, në rokë një shqetsim shpirtënër. Edhe prekum, o shumë rëndësi. Në gojna për ilao që jemi gjendje gjithë shka me dhonë, veç me u këthyn stabilitet shëndeti ti. Me na po diku shpis larti, edhe me na i për cilë edhe me na inqizu, qysh vërapojmi ilao qënë me ja dhonë. Më në omi diku shte kontë, diku shte durët, kukën nuk e monë, gojën nuk e qelë, u gjëmë me zërë, i loqën mi adhonë, me na po dikush, me na inqizu, me na fotografu, thujnë këta jënë që, po dojnë me mytë këtë fëmi. A na njëtën e kena të mirë, se po dojnë a qka? Po dojnë a i loqën fëmi së tënë me na adhonë. Qështu është në këtë formë trajtu të sprove në Allahot, në është ta pak në dzetë dhvjen, në është ta pak munim dhvjen, në është ta pak shqetsim dhvjen. Mirë po dije që në kuadrë kësoj sprove, dy e përsi i ki. E para, vloj dashtun, Allah o përdo me të shkarku. Edhe e dyta, Allah o përdo me të ngritë.
I ki mundësi dyja të bimarë, se s'ka njeri pa gjënohë, se do të më shkarku pe i tyne. Po edhe ki mundësi në tjetër të artë 100%, ki mund ngritë të zëti. Po para se me menu keq, me në mirë, se qkaja qka ka ndodhë, ka mujtë më konë shumë ma e rëzikshme, shumë ma e fështirë, shumë ma përbalushme, për Allahu Dhul Gjelal e ka zvëglu. Krejt qka ti ndodhë insonit, njëtën e kësoj bote, s'ka njëri në ftyrë tuke që nuk do duhej me besu në ryshe, përvec se aja që ka ndodhë, nuk ka pos qare pa mdodhë, nuk ka pos qare pa mdodhë, edhe e dyta, Allahu e ka zvëglu se ka mujtë më konë ma e ranë. A ka mujtë me konë ma eron, 100% ka mujtë me konë ma eron. Në emrin e Allahut, në fund, kur të ka përcejmë këtë spruv, kena me po se sa, mirë, sa i mirë është Allahu me ne, se Allahu të mirë e në ka dashtë. Andaj o vlozën, o gjemot, për hirë të zëtët, ati kofë shumë falë, ti këthejemi zëtët hakikat, edhe të njëjtë në ku, ti jemi ma të vëdishëm, sepse Allahu këtë e kërkan prej neve. Na nuk mundu më konë ma të vëdishëm, deri sa nuk jemi më të durushëm, deri sa nuk jemi më të dritë, më të ngritun. Për këtë arsye është imani, për këtë arsye besimi. E kam pyet Shekull Islam Ibn Uthejmini, a i ka qenë djetar për këtë ku, ka ndru jetë para 20 vjetë, rahmet i pas shpirti. Unë kam qenë student, kur ka ndru jetë a i djetar në Arabi Saudite. Ato e kanë pyet, ka thonë, kur do tjetë dëshprimi më i madhë i njerëzisë, kur do tjetë mërzia ma e modhe e krejt glupit, ka thonë kur do të rinë gjallën e dalin para Zotit, që e kanë hup jetën, e kanë hup islamin, e kanë hup fen për jetën e kësoj bote. Sa bukur ka thonë, e kanë hup islamin, e kanë hup fen, e kanë hup besimin, e kanë hup imanin për jetën e kësoj bote. E tash neve du të me na pyt, na du të me pyt vetën, se kur dolin para Zotit, mo Allahu Dhul Gjelal mo nuk na pyt për imanin tënë, kur dolin para Zotit, e shohemi Zotin, mo u kryja e punë, e shohemi na kiametin me sy tënë, e shohemi vetën të unë gjallë të dolë për i tëke, e tu e fshi dhe unë për i tru për tënë, u kryjë kjo punë, mo këtu nuk të kryjë punë besimi, besimi të krymë punë deri në momentin kur ki me dolë para Zotit. Dole para Allahot, mo Allah e ty nuk dhvet a ke besu e ju, a ke besu në të kalumen, po, a mo për momentin ty Allahot nuk të pyt, sepse ti jetu e përjetu, procesin e rinjallës ti jetu e po, kiametin jetu e po me sytë tu, krymo, a ta shtë krymë punë ti, a i besën premtimit Allahot. Kusht ka qu selam? Allahu. Në përmet kujna më ka qu selam? Në përmet meleku Gjibril. Kujti ka thonë kuj melek? Muhammed Mustafas. Që të fjallë tina? Që shumë për cilë të na? Generot pas generote, generot pas generote, generot pas generote, 1439 vjetë. Pa u këput, heqë kuj zingjirë. Kur kuj zingjirë? Transmetusish, nuk u zërë mu këput. Heqë, derin kiamet. Qështu na e kena fen? E kena islamin të lidhun prej neve, të djetarë të unë, pe djetarëve të unë, të ata djetarë tjërë, të ata djetarë tjërë, të ata djetarë tjërë, e deri të imam e Buhanifja, deri të imam Ahmed ibn Hanbel, deri të imam Muslimi, deri të imam Bukhariu, deri të imam Maliku, deri të imam e djetarë, djetarë, deri të Hazreti Muhammed Mustafa a.s. e deri të Hazreti Gjibrili, e deri të Allahu Dhul Gjelal, që shtu shtu lidhe e junë. Ti kur thu subhanallah, për që të subhanallah, jena në gjendje me vërtetu deri të Allahu. Gjenerot pas gjenerot, e lidhe pas lidhe, deri të Allahu Dhul Gjelal. E neve, që ka në mbetë tjetër? Neve nuk në mbetë tjetër përvecë se me punu, o vlazni. Milion dalaverët onash, milion pabesit onash, milion tradhtit onash, edhe mi rrug punës, mi rrug studimit, mi rrug mësimit, sa të kemi mundësi. Këtë fjallë që për e thamë, sa të kemi mundësi, nuk është erasishme. Për shkak se Allahu neve nuk na ka ngarku për te mundësive tona. As Ramazanin, as Taravit, as namazin e natës, as Sadakatul Fitrin, as Zeqatin, as Haxhin, as Kurbanin, as një vepër nuk të ngarkon Zoti ty. Përveç sa ki mundësi. A ti ki mundësi, për shejtoni vjen anës të jeti s'ki mundësi. E tash më varët për insonit, cilin ofertën ngën? A e ngën ofertën e Zotit, që ki mundësi, a i të ka kriju, a i e din, sa mund është ti me bojt? A e ngon ofertën ofertën e ndyt të mallkumit i cili munohet me të nalë, thojnë djetartë me të drejtë, kur dreqi nuk nalët
përveç se munohet ty me të nalë pej udhës Zotit. Qëfar do dhej rrugë? Shpërdor veç ty, mos me të lanë me orë qëtë. A i s'nalët ty, përveç se munohet me të pengu prej bamirës tane, bamirësis tane, ndaj prindrëve tu. Prej edukimit të ndaj fëmijëve tu, a i s'nalët. A i munohet e nënë, së veç me prish, me shkatru. E që ka thujnë djetarë, masi a i s'ponalët të munu me na prish, e të munu me na pengu, e që ka kena na që nalëm, të munu me në reqë. A i pedin që ko gjehenemin e sigurët, e s'ponalët, e pse na ndalemi të e ditë që kemi gjenetin e sigurët. E këtu pastaj më varët pe i dashnisë tunë, ndaj të madhë dhe zëtë, ati i kufë shumë falë, për me punu edhe mu munu sa të kemi mundësi. Zotin a mundësoft të gjemat, të jemi më të vëdishëm, të jemi më të afrushëm, të jemi më sabërli, edhe të njëjtën ku të nëjruaj Allahu Dhul Gjelal këto resurse, këto begati që ne i ka dhonë Zotin. Na shpesh thiremi që pasurit tona nën toksore jenë shumë të shmushme, edhe shumë është të vërtet, shumë kanë vlerë, na nuk ja dimi vlerën, se nuk e dimi, s'kena mundësimi shfrytëzu ato, vinë tjertë e na i shfrytëzojnë ato, mirë po mbi tukë, e kena një resursë, e kena një pasuni, që nuk e ko as Evropa, as Buta, aja është rinia, për munges të menagjimit kësoj rinie, kjo rini ku mu shpartalu, kanë me na morë tjertë, tjertë kanë me në marë, e kanë me në ishë frytëzu, por inshallah Zotë i madhë, ati kofë shumë falë, imanin ja urun, e ja urun vatanin, e ja urun atë dhe dashurin, e ja urun besu shmerin e pëllot, për hirtë Allahot të barëk e utala. Zotë i ka dashtin këtë ku me jetu, në këtë rathona me jetu, na dhe me dashtin tjera rathona me jetu, nuk mundum se kështu Zotë e ka pas ka të caktu, na dhe me dashtin me tjerë njerëz, për i lujë përmeni, por tjerë njerëz, se s'pë mujë mi boj këta, na nuk mundum me t'i hje këta, me t'i prun tjerë. Allah është ajë cilë e ka caktu në këtë formë e tu, për të mundohemi t'i përshtatemi njeri tjetrit, e na mundemi t'i përshtatemi njeri tjetrit, nëse pranojmi thirjen hyjnore, qjellore të Zotit ton, i cili thëtë bashkëpunoni me zveti për të mira, edhe në mirësi, e mos gaboni me u bashkëpunu në të këqija edhe në armiqësi, sepse ato vetëm kanë me ju shkatru. Falenderoj shumë për vëmendje, qofshit faqebardh, Allahu Dhul Gjelal, Allahu Dhul Gjelal e shtoft vëdijen tonë. Allahu Dhul Gjelal e ruajt pasurin e halalit. Allahu Dhul Gjelal në e ruajt halalin tonë. Allahu Dhul Gjelal në e largoft haramin edhe në mundësoft jara bitë vërtetë me kuptu edhe me po për të vërtetë edhe me pasu atë edhe mundësoft me po të pa vërtetën për të pa vërtetë edhe mu distancu prej saj e Allahu Dhul Gjelal qoft razi në fjallët dhe në vepra dhe qëndrimet insha Allah ato të cilat i kemi të mira ato ku kemi gabim Allahu në përmirësoft sepse nuk ka njeri në ftyrë të uke pa gabime pa të meta pra ndaj i lutemi Zotit të madhënushëm që të na të rajtoj me mëshiren e ti e cila ajo mëshirë nuk një kufi. Thoni amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wal udhwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallim ala khairi khalqillah نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وأن ترحمنا وإذا أردت فتنة قوم فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم إنا نسألك حبك حب من يحبك حب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم يا حي يا قيوم برحمتك التي وسعت كل شيء أستغيث أصلح لنا شأننا الذي هو عصمة أمرنا والدنيا التي فيها معاشنا وآخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر وبلاء وعذاب إنك أنت السميع الدعاء
vllazën thot Zoti në Kur'an, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni, ju jeni më të lartët, in kuntum mu'minin. Këtu është defekti jun, in kuntum mu'minin, vetë që tu është. Qëtë pjesë të jetit e gjemi në defektin tonë, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtarë. Na e dina, jena së qështë duhet, na e dina, edhe si individ, edhe si popull, edhe si nahi, edhe si gjemot, edhe si kolektiv, edhe si familje, edhe si shoqëni, na e dina, in kuntum mu'minin. Allahu na fal. Allahu na mundsoft të bëhemi besimtarë të vërtet, u aqimu salla dhe përgatitu me fal xhumën.